Nuk kanë të sosur telashet për princin. Arestohet ditën e djeshme nga policia. Mbrëmjen e djeshme është publikuar një video në të cilën shfaqet arestimi i princit. Nuk dihet ende se përse konkurenti ka përfunduar në pranga. Aludimet janë të shumtë, por ajo që ka spikatur më tepër mendohet të jetë njohja. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që princi ka patur me konkurenten e emisionit Jasmina Kadriu, e cila pikërisht mbrëmjen e djeshme doli nga programi bashkë me konkurentin Andi Artani për të vazhduar njohjen e tyre jashtë programit. Këto aludime vinë si shkak i zënkave dhe kërcënimeve që ata kanë si me njëri tjetrin në program, por mbase kjo nuk është arsyeja e vërtetë e arrestimit të princit. Princ Mile dhe Jasmina Kadriu kanë zhvilluar një takim së bashku dhe pas njohjet vetëm kanë replikuar në program. Duke qartë se marrëdhënia midis Jasminës dhe princit është thyer prej kohësh, por ai ka vazhduar replikat kundër saj. Gjithashtu, konkurrenti Princ ka bërë dhe një dis për konkurrentin Andi Artani në mënyrë që t'i fitonte zemrën së Jasminës. Së fundmi, është vënë në vëmendje edhe sjellja e princit, e cila i ka marrë nga vetja konkurrenti duke i përmendur këtij të fundit pasaportën amerikane. Nuk është akoma e qartë se për kë ka ndjenja ai, por jemi të bindur për pëlqimin e tij ndaj Jasminës dhe Aristelës. Kjo e fundit ka qenë edhe konkurrentja e cila princi ka patur takime kohët e fundit.